Pa me vesh kanë tri dhij, katër e alla lejtë qëpë. A nga ngritë mu e këtë shikime të brastare. Tërblit. Me kem nga të rëti mu. Në seriosisht e kem. O, si, unë e dashru ishtë në ditë ma shumë, maj, atë përën. Unë e ja baj vedi që me e dashtë ma shumë. Dashtë më fatë. Kam e lë veshtë, ashtë. Pa, pa, kam e dorë, apo kam e të kam? Kam, bibi, kam, ka të kam, dhe veshtë. Që dorë, ka, ka, qafi, maj, se mëte. Po, pra, kam, pra, kam, dhe veshtë, 4 kafë për mëllë. Të dorë, shtë. 4 plus 2 që janë veshtë, 6, 4 kafë për mëllë, 4 e 6. So, kam e lë veshtë, 3 dhij, 4 eva, e lejtë qatë. Aha, 3 dhij, ku të da se të një dhij, një eva. Mos fëllë të shqipë. So kam kanë 1.000 e një pullo. E ta shqipë, merë mu me këto pyte. So kam kanë, këtu si jelë, se du për bolë. Po rritani. Du për bolë, se kjo. So. Zotë shqipë, se kam. Unë e di për e bani. Në dim se e vali. Dimi e dy. E dhe kam e lotë, i tham, ja, shkjarë, kam 6 kokra vesë. Dy i skuqi, dy i zjej, dy më thyhen. Sa kokra më ngele? Asë një thyhen. 4. Orda, filloj budal, ishe të dhe ma fort. E va, lejet, ali. Se si sa të ngele, ma të që ha, 4 të sop që ha, pra, sa? 2, edhe një herë. Ke 6 kokra.